Jusuf Vrioni ka thënë se në tre dino dy janë të famshëm. Këtë e vërteton edhe vepra e promovuar në Muzeun Historik Kombëtar në Tiranë, që flet jo vetëm për figurën e Abedin Dinos, por edhe për dinot e tjerë të shumtë, për rolin e tyre në historinë e kombit shqiptar, të luftrave për liri, në politikë, diplomaci, ekonomi, art, letërsi, shkencë, kulturë e të tjerë. Arvanitasi Nikos Tylos, që jeton në Greqi, hedh dritë mbi një figurë ende të panjohur të rilindjes dhe humanizmit kombëtar. Ai e ka titulluar librin Preveziani Abedin Pasha Dino, poezitë e tij dhe dinot e tjerë. Për mua ishte shkolla e humanizmit e familjes Dinos. Edhe atë humanizmin u dua të bënet të dalë edhe jashtë edhe të bënet i njohur. Pse, si e thash, dinot nuk u ishin ato aristokratët që ishin prerë, kishin bënë një palas, një kastro dhe kishin intur bërda jashtas nga populli, ishin bashkë me popullin. Ishin problemet, ishin bashkë, ishin të gjitha bashkë. Promovimi u bën në praninë e personaliteteve të shumë të letrave dhe të trashëgimtarve të familjes Dino, brenda dhe jashtë vendit, ku njëri prej tyre, Boris Dino, kishte ardhur nga Parisi dhe shpreh emocionet në këtë promovim. Babain e Abedin Pashës, Ahmet Pasha, kishte martuar zonja Hanëm Çapari. Kur ka vdekur Ahmet Dino, Saliha Çapari u martu me i birin e i vllaut e Ahmet Pashës, Ali Zot. E aji ishte Ibrahim Aga. Ibrahim Aga ka qenë sërgushi e im. Organizatori i Muj Bush Papaj lëvdoi punën e Nikos Tylos, që hedh dritë mbi këtë personalitet të njohur të rilindjes. Redaktori Ahmet Mehmeti pohoi se kjo monografi është punuar pas shumë vitesh kërkimesh nga Nikos Tylos në arkiva. Dinot që nga ati tyri Math Abedin Pash Dino, me punët që bën dhe veprat e shumë ta që lanë, pas janë përpjekur sa do pak të përkryen botën tonë, që asnjëherë nuk ka qenë dhe është e tillë, por idealistët e mëdhenj të gjithë korave synojnë të bëjnë më të mirën. Puna studimore e Nikos Tylos u vlerësua edhe nga kryetari i shoqatës Çamria dhe studiuesi Bashkim Kuçuku. Në promovimin e librit u fol edhe për poezitë e panjohura të Abedin Dinos. Natyrisht, të përkthesh një libër të tillë nuk është kaq e lehtë, pasi jo vetëm duhet njohje në gjuhën në të cilën vjen, por ka gërshetime në 2-3 gjuhë, kështu që vështirësia ti shtohet. Por asgjë e bukur nuk vjen lehtë. Sa më thellë të futesh në tokë, aq më tepër flori gjen dhe aq më me cilësi.